أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفى من كدر الأوهام ماء أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفى من كدر الأوهام ماء كشفت أوراقها مؤتمرات لم يعد يحجبها edhe pse ti je melek nuk e din, dhe më thanë, mësahun e që po duhe më të kalëzu ty. Ka thonë, o Muhammed, po me të rego për shenjët e kiametit. Ka thonë, shenjët e kiametit, qka janë? Robresha, ko me lind zonjën e vetë. Robresha, ko me lind zonjën e vetë. Dhe më thanë, njëzit qash dëvarëfër janë, hopa dhe të qohen edhe dhe të bëhen shumë të pasër. Edhe i bëhet qika zoj. Dhe më thonë, pasuria në kohën e fundit ka me kanë shumë e hatashme. Pastaj shka thot? Një tjetër për ishanjëve të kiametit thot, është pejgamberi është për thot Gjibril a.s. Thot një për ishanjëve të kiametit prapo është, qka thot, njerëzit e zbathur, njerëzit e dafën, që banët shumë të varfër, qka do të bëhet me ta? Do të shtihen cili për maran në dërtej sa mbat në dhaja. Qesot, e shohëm, dhe me thonë, ata që dikur s'kan pas lën kanë hangër, ose rasoj, sot shkoj marojnë shpia, marojnë banesa cili ma të madhë se tjetëre. Dhe kjo dhe me thonë, është prej shenjave të kiametit. Pasi që kiametit gjithë sësi pra komendohë, është në rësi shumë të madhe që njerëzit qka ta marrë vesh se kiameti komendohë. Se fjallë është se shumë njerëzit e din, mirë po shumë njerëzit din dishka në teori, mirë po kur vje puna për në praktik, jenë pa pregaditën. Para te në islam është njeriu që tjetë i pregaditën. Muslimanit tjetë i pregaditën edhe duhet të mendoj se kur vjen kiameti, ku do t'jemune? Se kur vjen kiameti, qa do t'bahen? Me njëherë do t'vjen rinjallja. Edhe psa ato një kohë është një pauzë, si ku se nga të regon pejgamberi e son. E kur vjen rinjallja, unë kom e dalë prej varrit, edhe kom e qëndru para Allah subhanahu wa ta'ala, edhe do të mpyt, o ti njeri, po ku ishe 6-7 vjet, 100 vjet, 1000 vjet, s'ka lidhje. Po s'ka bani në atë botë. Po shëndetin që ta vash, ku e kalove? Valla me cigare, valla me shprica, valla me faqet zeza. Po pasunin që ta vash, ku e qove? Valla qenë kasino. Po fmi që të vash, valla e qehe i kun qune për dishko, në për Greqia, në për Spanja, në për faqet zeza. Në thonë, qka do mi thonë, me nda, qka do mi thonë Allah subhanahu wa ta'ala, kur kime dalë për para ti dhe a i kome të ishtru krejt këto pytje. Edhe kur të të orobjen, po për gjitha këto pas ke pas ko. Pa të ko për namaz. Shemesrin për cakton ndimën. Po për namaz, a pa të ko. Po si caktove edhe haqin, okej, jo ndimën, po shpaku për në 2 vjet, 3 vjet masanej. Qove parë në kasino, pa i njëmojë babës tonë, ose vlau tonë, ose motrës tonë, ose kojshis tonë muslimon, ose që ka pas shumë pun të kësia. Shumë pun të kështira, skamje, s'ka pas me hangër, s'ka pas më vesh. O robin, pa gjete kone herë më falë mëre. Po pëse ta kun kriju kitë balë? A pëse sa të rafsht? Ka kush nuk e ka gung këto, që mësë më mujtë më rasejzde. Pa në dhe të rafsht në ka maru Allah subhanahu wa ta'ala. Pa gjithë e kohë në herë më përmend. E përmend dhe shqit dole për shpije me një herë telefonin. Ha, gruja, ha, fmija. Mu, a gjithë e kohë në herë më përmend. Unë të këmë kërjue edhe të këmë shien në dynja edhe të son përmende mu. Asë një për këtime të mira dhe jo, kërët kësijat po, hinë gjëhna. Po që ta, njeri ju dohet me mendue se në ditën e gjykimit, mas kiametit që ka marrë gjithë sëse, qëka të të thojmë Allah të baraka wa ta'ala për jetën tonë.
Të një dy ditë mos me kanë të shtëpia, si shkon të shtëpia, baba, nana, si të mos gruaja skiçare pa ja për raportin ku ke çka bane. Pa Allah subhanahu wa taala. Nuk është jeta shko sikur se këta shafira që thonë leva livet. Leva livet fekrit në beton tani, në asfalt. Nuk është ajo leva livet, ajo është shkatërrim i livet që njerëzit nuk e marrin vesh, edhe para të vëllezër të dashur, kiameti është një prej shenjave ose është një prej çështjeve që njeriu duhet të mendoj. Shumë duhet të mendoj. Çka po bën? Çka po përgatiteshti? Si po kalon në këtë dynjë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me kiametin ka thënë një hadith, thot unë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot unë dhe kiameti jemi ardhur çishto, i ka bashku gishtat bashk, gishtin treguese dhe gishtin e mesëm, çishto. Do të thonë çash nga ti na ardh. Unë jam do të thonë pejgamberi i fundit ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kiameti është shumë gat e çash nga ti na ardh. Çka merret vesh me këto? Merret vesh me këto. Hajdini në këtë fehe edhe mos e prit me kiametin me faqe të zeza. Besoni mua, do të thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ai u kon pejgamber, se Allah e ka dërguar do të thonë me shije për neve. E mos shkoni mbas shejtanit. Se në fund çka? Shejtani do t'i lënë njerëzit jetima në ditën e gjykimit. Shejtani në fund do t'i lënë vetëm në ditën e gjykimit. Sikur se çka e pruni e Bujhelin edhe ata shafirat të kohën e pejgamberit alayhis salam, e pruni deri në fushën e betejës me luftu me pejgamberin alayhis salam. Deri aty i ka prua. Kur i ka pru shejtani e Bujhelin edhe ata shafirat tjerë me undesh dy ushtrit në një veti, shejtani iblis i ka pa me laiket, ka pa Gjibril alayhis salam edhe mia me laike që kanë ardhur me ndihmu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që ka thënë Allah subhanahu wa taala. Edhe muslimanëve. Çka ka thënë shejtani? Ka thënë vallahi unë peshatë që speshoni ju. Edhe unë i tuta Zotit. Edhe u kthy. E ka lënë vend. Çishte njerëzit do të lënë ditën e gjykimit vetëm. Do të thonë njerëzit o Zoti jam, po shejtani më ka mashtruar. Edhe shejtani do të kthen aty si karcel. Edhe do të thotë çka? Jo, më rafat, am ke pa mu? Jo. Po të ata babën tëmë, ata fillen hoxën, po. Pse shingove ata që i pa e jetove natë e ditë me ta, e po thu si unë të ku mashtru? A përshë? Qështu do të mbetet njeriu në ditën e gjykimit. Për atë, do të thonë, këtë udhëzim që Allah të baraka wa ta'ala, këtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që ka quë afër kiametit, pra, me duhet, qka ta dëgjojmë, pra, të jemi të dëgjueshëm pasus të rrugës së ti, se së rrugë tjetër s'ka. Se ka rrugë të lëfare. Bicikl bana, ec bana, motor bana, qysh dush, thuj, mirë po, të në qojnë dhe i dikune në zhatetën. E kanë, atë fashaja ke po, ato shajt e komunikacionit që është ajetëja, të kalzën ajetëja e kuqë atë, të kalzën që s'ka udhma ne. Mirë po islamit qenë hala. Thot atje se është gjenneti. Islami që se atje është gjenneti Allah subhanahu wa ta'ala që ki me jetu për gjithmon. Shki atje me vdek, atje ki mu kënash, atje ki mu martue, atje ki me pas pallatet të tua, jo pe i qertizve, po pe i tullave, pe i copave, dukatit edhe të argendet. Atje qka ki mu kënash qka dën. Vitë që e dën në sen, vjen men ki me pa për para. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit ditën e gjykimit kanë me lip, po Allahum, ama ata dhe këto, ama ata dhe këto, më thonë në gjennet. Dhe në fund çka shie saj më sheshëm është Allah subhanahu wa taala, dhe ti thotë Rabbi vet, thot lip hala. Thot Allahum, s'po di çka me lip, të na të mira ti kam. Lip hala lip. Zdi thot Allahum, po thot hak lipeve qita. E mësën Allah subhanahu wa ta'ala s'ka me lip. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra që për kiametin aq është i të mërshëm, aq është i shpejt. Dhe më thonë jenë qaste shumë të shkurta, ama shumë të shpejta. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu thot
ko me shku me mjell devën, a di që të më thonë me mjell? Me mjell devën, edhe ko me pru tamlin të shpia, s'ko me mujt me pi. Ko me afru njeri kafshatën dhe të goja vetë, s'ko me mujt me shtin goj. Njerëzit kanë me kanë të i babë biznis, të i shqit sene, të i shqit tesha, të i shqit elemente, gjanat ndryshme, kanë me fillu të rak më mërë vesh, s'kanë me mujt më mërë vesh. Thëtë se kiameti visi ja kam rritë. Qatë që shpejtë është. Dhe thonë, e njeriu, qka do të mendoj shumë, do të mendoj vëllezër të dashur, që shi është halli jonë, që shi është gjendja jonë, që shi Allahi te baraka wa taala mas këtij kiameti do të dalim përpara.